Por çfarë ndodhi në mbledhjen e kryesisë dhe a pati debate për sa i përket edhe emrave që tashmë u bën publik nga kryesia e Partisë Demokratike pas ditën e djeshme që do të jenë drejtuesit politik në qarqe, ku emrat tashmë janë që nga Gazmend Bardhi, i cili do të drejtoj qarku në Fierit, e drejt e Luciano Boçi, i cili nga Elbasani tashmë do të jetë drejtues politik i Partisë Demokratike në qarkun e Shkodrës. Kemi raportimin e koleges Raziela Myslimaj. Përshëndetje Raziela, atëherë ka pasur debate apo pa kënaqësi pas publikimit emrave të drejtuesve politik në qarqe? Nërtil, lista me 12 drejtuesit e qarqeve që do të udhëheqin procesin drejt zgjedhjeve parlamentare të 2025-s nuk ishte shumë ndryshime nga ajo e 2021-shit, megjithatë ka patur edhe pakënaqësi me shtyre, një ndër cilat unë do përmend atë të Gazmend Bardhit dhe Luan Baçit, pra ka patur një pakënaqësi për emërimin e Gazmend Bardhit në qarkun e Fierit, qark që deri ditën e djeshme e ka drejtuar Luan Baçit, që deputeti Partisë Demokratike dhe në fakt ka qenë ndër të parët që ka dalë në mbështetje të zotit Berisha pas krisjes Partisë Demokratike dhe ndarjes në dy grupime të zotit Berisha dhe të zotit Basha dhe ka qenë ai i pari që ka dalë në terren me mbështetësit dhe është rreshtuar krah zotit Berisha. Për këtë arsye, për shkak të punës së vazhdueshme që zoti Baçi ka patur si drejtues qarku në Fier, ka patur një lloj pakënaqësie për emërimin e Gazmend Bardhit, edhe pse në fakt ky emërim në qarkun e Fierit për Gazmend Bardhin duhet thënë se patjetër që do të jetë një test, pasi ky qark njihet si një bastion i të majtës. Janë 12 emra, 12 drejtues politik të qarqeve që do të udhëheqin në procesin dhe fushatën elektorale drejt zgjedhjeve të 2025-s. Unë do doja ti përmendja për të patur një skenar më të qartë në kokë dhe ekipin, le të themi, me cilin do të shkojë Partia Demokratike në Tiranë, Tirana, qarku i Tiranës do të udhëhiqet nga Belind Kılıçi, ish kandidat për kryetar bashkie në Tiranë, në Durrës nga Ojërt Bylykbashi, në Lezhë nga Agron Gjekmarkaj, në Shkodër nga Luciano Boçi, në Fier nga Gazmend Bardhi, në Kukës nga Flamur Hoxha, në Dibër nga Xhelal Mziu, në Elbasan nga Ervin Saljani, në Korçë nga Ivi Kaso, Berat Enobozdo, në Vlorë nga Bujar Leska dhe në Gjirokastër nga Tritan Sheu, siç ka qenë edhe më herët. Këto janë 12 emra, 12 drejtuesit politik të qarqeve. Megjithatë, duhet parë në vazhdimësi aksioni opozitar që do të ndërmarë opozita apo puna e gjithë secilit, pasi duhet përmend këtu edhe qarkun e Shkodrës, edhe për Luciano Boçin, do të jetë një test i rëndësishëm dhe as pak i lehtë drejtimi i këtij qarku, do t'i lindë detyra t'i kthej Shkodrën demokratëve në një periudhë me tensionet larta politike dhe kur demokratët në këtë qark janë shumë të përçarë, megjithatë ecuria e tyre nuk do të shihet vetëm në rezultatin e zgjedhjeve të 2025-s, por edhe gjatë gjithë kësaj periudhe, mënyra se si ata do të komportohen për të bërë fushatë në terren apo edhe për të mbledhur dhe për të grumbulluar pranë tyre edhe elektoratin gri që duhet jetë patjetër një nga prioritetet e opozitës. Në rang vendi, fushatën elektorale në munges të kryetarit të kësaj partie, të zotit Berisha, i cili ndodhet në arrest shtëpie, do të drejtoj zotit Flamur Noka së bashku me mbështetjen e Edi Palokos si kryetari i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, ndërsa Albana Vokshi do të drejtoj dhe do të organizoj grua në gjithë vendin si kryetare e forumit të gruas, ndërsa Besar Xhaferaj si kryetari i forumit të rinor do të merret me organizimin e të rinjve dhe të gjithë këta do të raportojnë pranë sekretarit të përgjithshëm të Partisë Demokratike për ecurinë e procesit zgjedhor. Gjatë fjalës së tij, zoti Berisha ditën e djeshme, pasi ka mbajtur fjalën hapëse të punimeve të kryesisë së kuvendit, deklaroi se primaret do të jenë elementi kyç drejt zgjedhjes së kandidatëve për 2025-ën, pra që do të përcaktoj ekipin me cilin do të garojnë kandidatët për deputet, njësoj siç ka ndodhur edhe me primaret e kaluara për kryetar bashkie, risi në Partinë Demokratike, risi në vendin tonë që me sa duket Partia Demokratike do ta ushtroj sërish këtë mekanizëm të ri primaret për të zgjedhur kandidatët për
deputet në zgjedhjet e 2025-s. Nga ana tjetër është paralajmëruar një aksion i vrullshëm opozitar në të gjitha drejtimet, i gjithanshëm, ka thënë Zoti Berisha, qoftë në parlament, qoftë në terren me protesta. Megjithatë, Zoti Berisha tha se nuk do të flitet vetëm për protesta apo tubime, si ato të kaluarat, por qytetarëve do duhet i bëhet thirrje për një lëvizje madhore, revolucionare, që do të përmbush qëllimin e tyre kryesor, që Zoti Berisha nuk është hera e parë që e ka artikuluar qeveria teknike. Ndërkohë, Raziela, mbrëmjen e djeshme në Report Televizion, Luan Baçi është shprehur se Partia Demokratike do të marë pjesë në Komisionin Gjafaj, por dhe komisionet e tjera duke mos i bojkotuar. Ndjekim çfarë ka deklaruar ai dhe nëse je interesuar për të marrë një përgjigje nga ana e kreut të grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Kur ngrihen komisione në parlament dhe kur komisionet janë edhe të mbështetura edhe nga ndërkombëtarët, se kanë kundërshtuar as ndërkombëtarët ngrihen një komisioni të tillë apo disa komisioneve të tjera, ne nuk mund t'i bojkotojmë dhe të lënë Partinë Socialiste që të bëjë sipas qefit, se ata për çdo të bëjnë, kanë atë shumicën atë dhe vazhdojnë me ato komisionet. Opozita për të punë është, s'është në mënyrë çuditshme, do merrni pjesë në komisionin gjatë. Ne ishim ata që në fillim kemi thënë që kemi kërkuar që ky komision çfarë atribute do ketë, me çfarë do të merret, çfarë do të gjykojë, çfarë do të reformojë, çfarë do të shikojë. Dhe pasi është diskutuar në struktura, është diskutuar me specialistë, patjetër që do të diskutohet përsëri dhe mund të ketë një vendimarrje për të marrë pjesë në të komision, për mos t'i lejuar që të bëjnë atë çfarë duan majoranca, se këtë punë kanë bërë gjithmonë. Madje jo pa qëllim e shtyjnë Partinë Demokratike në bojkotin, në ikjen nga parlamenti, me bashën se e kishin të vetin paka shumë në atë kohë, dhe bojkotuan parlamentin dhe atë deshën. Pra, kjo ishte deklarata e Luan Baçi, të interesuar për shkakun pranë kreut grupit parlamentar tek Zoti Bardhi, cili është qëndrimi zyrtar. Pikërisht për këtë deklarat kam komunikuar me kreun e grupit të Partisë Demokratike, Zotin Gazmend Bardhi, i cili sigurisht mban përgjegjësi edhe për qëndrimet e grupit apo vendimet për të ndërmarrë hapa të mëtejshëm. Zoti Bardhi ka mohuar se Partia Demokratike dhe grupi parlamentar ka ndryshuar qëndrim dhe do t'ule në tryezën e Komisionit të Posaçëm të Antikorrupsionit që drejtohet nga Zoti Fatmir Gjafaj, por po ashtu edhe të Komisionit tjetër të Dezinformimit që drejtohet nga Erjon Braçe. Zoti Bardhi ka tha se nuk ka ndryshim qëndrimi dhe madje nuk ka patur as diskutime të reja mbi këtë çështje, duke lënë në fuqi ende vendimin që Partia Demokratike e ka marrë që në nisje të këtyre dy komisioneve për të mos marrë pjesë pavarësisht thirrjes së vazhdueshme nga ana e dy kryetarëve të komisioneve edhe nga ana e kryetares së kuvendit, për t'ju bashkuar dhe për t'u ulur në tryezë dhe për të bashkëpunuar majorancë opozitë sa i takon këtyre nismave antikorrupsionit, mirëqeverisjes dhe sundimit të ligjit, një komision që drejtohet nga Fatmir Gjafaj dhe do të shtrihet në disa drejtime, por edhe sa i takon në komisionit të dezinformimit që synon të luftojë ndërhyrjen e huaj, ndërhyrjen e vendeve të tjera në demokracinë në Shqipëri. Kjo ka qenë dhe duket se do të vazhdoj tjetë ende qëndrimi i Partisë Demokratike, por ky qëndrim flet qarta zinertil për një përplasje mes Partisë Demokratike sa i takon vendimit për t'i bojkotuar, mes eksponentëve të Partisë Demokratike sa i takon vendimit për të bojkotuar këtë komision parlamentar, këtë komision të posaçëm. Luan Baçi deklaron ose të paktën ka dëshiruar që të marë pjesë edhe Partia Demokratike në këto komisionet të jetë në tryezën e punës, nga ana tjetër Zoti Bardhi thotë se nuk ka ndryshim qëndrimi. Një përplasje mes tyre të kreu të grupit dhe të deputetit Baçi ka patur edhe më herët në mbledhjet e grupit, apo le të themi janë shprehur pa kënaqësi sa i takon pikërisht emërimit të tij në qarkun e fjerit si drejtues politik. Mirë, faleminderit Raziela. Do të jemi sërish në të tjera lidhje të drejtë për drejta me ju. Ishim në raportimin e koleges Raziela Myslimaj.